Në përurimin dhe vone në funksionin e urës që ndodhet pranë shkollës teknologjike, kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama përsëriti akuzat kundër qeverisë, e cila sipas tij vazhdon të mbajë peng qëllimisht projektin për ndërtimin e UNAZ-s së madhe. Ne nuk jemi duke lëvizur me të njëjtin ritëm paralelisht me UNAZ-n e re të madhe të Tiranës për arsye se ajo UNAZ është marrë peng nga pushteti i votave të vjedhura që kërkon me mjete tërsisht të vjetra dhe të konsumuara prej 10 vjetësh të egërsoj dhe të inatos qytetarët me bashkin duke i vënë përpara situatash të vështira që ne do t'i kishim zgjidhur në rast se nuk do na ishte ngritur përpara pengesa e mosarsyes së pushtetit. Gjithsesi, e rëndësishme është thuhet se puna jon vazhdon, asgjë nuk na ndalon dot. Rama u shpreh se Bashkia e Tiranës nëpërmjet realizimit të kësaj nyje strategjike për trafikun e kryeqytetit ka çuar para një projekt ambicioz, që pavarësisht pengesave dhe bllokimeve është realizuar më së miri. Duke çelur sot urën për të gjitha automjetet, dëshiroj t'i falenderoj nga zemra të gjithë qytetarët që kontribuan në ndërtimin e kësaj ure me durimin e tyre në këtë udhkryq të vështirësuar për shkak të punimeve dhe dua t'u them se kjo është vetëm një rrugë për të vazhduar ndërtimin e Tiranës Europiane. Ura e rikonstruktuar dhe e zgjeruar vihet në funksion duke lehtësuar qarkullimin e automjeteve. Projekti për rikonstruktimin dhe zgjerimin e urës është financuar nga një kredi e Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim. Ura ka një gjerësi prej 30 metrash me dy kalime dhe trotuare në të dyja anët.